Shfaqja Island, që përfaqësoi Niko Qiri në teatrit të qytetit të Gjilanit, përmbylli festivalin e dramës origjinale shqipe Talja e Flakës, në kuadër të manifestimit mbarkombëtar Flaka e Janarit, që organizohet në patronatin e kryetarit të komunës së Gjilanit, Lutfi Hazirit, ndërsa juria vlerësuese në përbërje të Agim Selimit, regjisor, Visar Krusha, dramaturg, dhe Ekrem Sopi, regjisor, i kanë vlerësuar prurjet e këtij edicioni dhe kanë ndarë çmimet e parapara për këtë festival. Kështu drama më e mirë origjinale e festivalit u vlerësua ajo e Fadil Hysajt, Shfaqja Shkamat. Çmimin Shfaqja më e mirë e festivalit e mori Shfaqja Ajlan, prodhim i teatrit të Gjilanit. Çmimi për shfaqjen më të mirë shkon për teatrin e Gjilanit Ajlan. Kjo pa tjetër se i ka lumturuar aktorët gjilanas, të cilët për televizionin ton kanë sjellur disa momente gjatë projektit të shfaqjes Ajlan, bashkëpunimin me styre, sfidat dhe sukseset, ndërkohë që kanë uruar për progresivitetin e shfaqjeve teatrale në qytetin e Gjilanit. Kjo çmim vetë se vërteton një punë shumë të madhe, të cilë shikuesit edhe juria e kanë vlerësu. Realisht, unë po mendoj që kemë bu punë të jashtë zakonshme, që u fizike edhe psiqike, se është tekst shumë emocional edhe u punu jashtë zakonisht shumë për me arritë këtë nivel që e kemë. Besoj që këtë qmim le tjetë fillim i qmimeve edhe rrugtimeve tona për qmimet në festivali edhe ndërkombëtare. Është një tem që jo shumë largë dhe na e kemi përjetu edhe po vazhdojmë e përjetu dhe të gjithdo ditë tri tanë lypin me dalë jashtë për ditë matë mira, gjithdo ditë në përbot edhe në këtë moment që na po flasim dhe të dikush është të luftu me jetë për një jetë matë mirë, për me shpëtu shpirtin faktikisht, edhe përveç kësaj ka kërku edhe shumë forcë fizike. Kjo shfaqje ka një rol, është roli i ekipës. Nuk shuhet për rolet veçanta domethënë të teatrit klasik që jena mësu deri tash më pa, po është më shumë një punë ekipore që unë nuk pritej me bëj hiç edhe kom pas kënaqësi domethënë me punu me nashta tash të mos zgutna apo prej aktorëve më të mirë që i ka qyteti jonë. Kjo nuk ka që kem bërë rol ose në sen, kjo shfaqja, koncepti shfaqjes ka u konkret ndryshe. A kemi pas vështirë atë tecje në përkarrike, në përkushtim? Po, është proces i punës, do më thonë, na qëtë punë e bojmë, dhe normal o një sfidë, po pas e me kalimin e kohës veç ka shku mirë procese. Gjithashtu, regjia më e mire festivalit ishte çmimi që i unda regjisores Blerta Rustemi Neziraj për shfaqjen Ajlan, kurse çmimi aktorja më e mire festivalit i takoi aktores Sheqerie Buçaj për rolin në shfaqjen Shkamat. Çmimi aktori më i miri festivalit i takoi aktorit Gjevde Doda për rolin në shfaqjen Shkamat. Erson Zymberi, drejtori teatrit të Gjilanit, bëri të ditur edhe për disa çmime speciale që do t'i ndajnë, që i kanë ndarë dhe që i bëjnë derë teatrit, angazhimi të cilëve ka bërë që të ketë këtë interesim të madhë për teatrin e Gjilanit. Në hapjet këti festivali, në fjallën ti me të hyrëzët këti festivali, kam bëtë thirrje që teatrit i shteteve dhe gjithë teatrit tjera, shqiptare ta favorizoj drama shqipe dhe të bëjnë shfaqe me drama të autorëve shqiptarë, jo vetëm për të marrë pjesë në këtë festival, po paralelisht të zhvillojnë dhe të ndihmojnë teatrin shqiptar, sepse vetëm kësisojnë dhe mund të kemi dhe mund të flasim për një teatr të mirë fillt, për një teatr shqiptar i cili është kena mundë në shumë kohë të fundit. Kështu, drejtori Zymberi ka ndarë çmimin post-mortum aktorit dhe regjisorit Nuhim Atoshi. Çmimi tjetër i u dedikua aktorit Muharrem Sulejmani, njëri ndër meritorët që teatri ka këtë të arritur. Po ashtu, u ndanë edhe dy mirënjohje për Burhan Sulejmanin dhe Behajdin Hoxha. Për ndryshe, Deniza Limani, drejtoreshe e drejtorisë për kulturë, rini dhe sport në Gjilan, dhe kryesuese e bordit të këti manifestimi në përmbyllje të festivalit Talja e Flakës për shëndetit të pranishmit në emër të kryetarit të Gjilanit, Lutfi Haziri, duke u shprehur e lumtur që pjesmarja dhe interesimi për të përcjell këtë manifestim ishte i madhë. Ajo që më bënd të lumëtur edhe krenore është numri i të rinve këtë vetë është rritur të edhi madhë, kështu që interesimi tyre është i sigur që Flaka Janarit viteve të ashme dhe brezat e rinë do të inspiruan që Flaka Janarit vazhdoj dhe vite tjera.
Kur jemi të shfaqja natës së fundit, Ajlan, që doli të jetë dhe shfaqja më e mire e festivalit, mund të themi se pamja e voglushit sirian Ajlan Kurdi i shtrirë në bregdetin turk, pasi ishte mbytur në detin me zdhe, duke të ketë inspiruar edhe autorin Jeton Eziraj dhe regjisoren Blerta Rustemin Eziraj, që përmes aktorëve të teatrit të qytetit të Gjilanit, sollën për publikun shfaqjen Ajlan, në të cilën luajtën aktorët Aurita Agushi, Ernest Zymberi, Kushtrim Qerimi, Tringa Hasani, Gani Rahmani dhe Alban Shahiqi. Kjo shfaqje në mënyrë ironike shpërfaq dramën aktuale të refugjatëve në Evropë dhe përpjekjen e paskrupull të shumë njerëzve për të përfituar nga tragjedia e tyre. Ndryshe, aktivitetet e manifestimit Flaka Janari 2020 do të vazhdojnë me 28 janar, kur mbahet festivali këngës për fëmijë Xhizat e Flakës. Në ditën e fundit me 31 janar zhvillohen dy aktivitete, ora e madhe letrare, pena e flakës, ku shpallen edhe rezultatet e konkursit letrar në prozë dhe poezi, si dhe festivali këngës popullore Fest Flaka.